Comunicazione di solo. Dopo aver venuto fa. Io sono ieri. Scappo qua, ma io ti scuso.
Përshëndetje të nderuar, sikur të klina jemi këtu, jemi me Arianepin Mormolakin, i cili është organizator edhe është tifoz i Hithau, ku sot ka nisë një organizim për ndihmën e vllazëve të Shqipërisë edhe do ta flet pak më shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si sot ju keni nisë ju në ndihmë të me për ndihmën të thonë, ka mundësi me na tregu sot do zgjat edhe a jenë të orë njerë se tashmë, si ka fillu që gjysur edhe sot do zgjat? Besoj që deri në orën 6, maksimumi mas orës 6 mbrëmje e nisim gjitha ndihma për Shqipni. Kam fillu interesim, kona kanë shkrujt shumë dhe besoj që kam e pas interesim deri në fund me ndihmu. Se cili është i mirë se ardhur me qatë që mune, që sa dhe që ka mundësi është ndihmë. Sot ju do të... Për një shumë, për ta është për ta në Shqipëri është shumë. Ju sot do të fillon e alina? Po, deri në 6 orë mbrëmje besoj jem këtu. Faleminderit shumë.
Ndita. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Përshëndetje, këtu jemi me një qytetar këtu nga Klina, e cili po mi 2-3 herë dhuroj para për vllazët ton atë në Shqipëri. Si e ndini ju këtë iniciativë të rinisë që sot e kemi marrë për vllazët ton? Unë kam plotësisht të drejtë të falenderoj dhe të uroj të gjithë mirat juve më së pari. Së dyti popullit shqiptar në Shqipëri dhe kudo që janë, të ndajmë dhimin me ta vëllezërit tonë në Shqipëri, të cilët fatkeqësia i goditi ashtu, por unë besoj se me gjithë forcën e shqiptarëve ku do të jemi, do të mundsojmë që të ndina dhimin pak më të lehtë. Besoj që është koha dhe momenti që të dalim dhimin. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.
Pavor ka bërë. Ka të rejtë. Ka bërë. Adelio.